Qeveria ka ndërmarr një nizëm që synon formalizimin e sektorit të sportit në Shqipëri. Një ndër masat e marra është ajo synon incentivimin duke përjashtuar nga tatimi mbi të ardhurat personale, pagat dhe shpërblimet sportistëve me kontratë të rregullt me klubet sportive dhe si formalizimin e klubeve sportive dhe pasqyrimin e pagave dhe shpërblimeve reale të përfituar nga sportistët. Synimi i këtij ndryshimi është formalizimi i tregut në industrinë e sportit. Të dhëna disa vjeçare tregojnë se pagat dhe shpërblimet e sportistëve të pasqyruara në listë pagesave të klubeve nuk reflektojnë realitetin, pasi pagat e pasqyruara shpesh janë minimale. Ky realitet duhet të ndryshojë. Për këtë qëllim Ministria e Arsimit, Sportit dhe Rinisë, si dhe Ministria e Financave dhe Ekonomisë, gjykojnë se do ishte ndobi të formalizimit që për një periudhë 2 vjeçare, 2021-2022, të ardhur nga pagat dhe shpërblimet e sportistëve të federuar dhe me kontratë, të mos tatohen sipas skemës së tatim progresit, por të jenë të përjashtuar nga tatimi mbi të ardhurat personale, shkruhet në relacion.